Turqia ditë më parë i ka kërkuar zyrtarisht grupit BRICS të bashkohet me këtë forum natyrisht për të rritur ndikimin e saj global dhe për të thelluar lidhjet e saj me aleatët jo perëndimor. Për këtë raporton portali amerikan i lajmeve Bloomberg, duke cituar njerëz të njohur me këtë çështje. Bloku BRICS është krijuar si një alternativë ndaj grupimeve perëndimore si G7 ose NATO dhe synon, ndër të tjera, të dedollarizojë ekonominë globale. Por fokusi gjeopolitik i Turqisë mbetet tutje shumë dimensional dhe pasqyron ambicjet e saj për të qenë një fuqi rajonale dhe një aktor global në skenën ndërkombëtare. Këtë ambicie më mirë se kushdo tjetër e ka pasqyruar në librin e tij Thellësia Strategjike, ish-ministri i jashtëm Ahmet Davutoglu. Politika e jashtme turke është formësuar nga faktor historik, kulturor dhe gjeografik, si dhe nga interesat strategjike të Ankaras në lindjen e mesme. Në Ballkan, Kaukaz, në Azinë Qendrore dhe lidhjet e saj me Perëndimin, por sidoqoftë shtyllat kryesore të fokusit gjeopolitik të Turqisë mbesin si vijon. Roli në lindjen e mesme. Turqia ka luajtur një rol kyç në çështjet e lindjes së mesme, duke përfshirë në konflikte të ndryshme, si ai në Siri, Irak dhe Liban. Kjo përfshirje është pjesë e përpjekjeve të Ankaras për të zgjeruar ndikimin e saj në rajon dhe për të promovuar interesat e saj strategjike. Siria dhe Iraku. Turqia ka ndërhyrë ushtarakisht në Siri për të luftuar grupet kurde dhe për të parandaluar krijimin e një shteti kurd afër kufirit të saj, si dhe për të luftuar Daeshin. Në Irak, Turqia ka qenë aktive kundër Partisë Punëtore të Kurdistanit, që e konsideron si një organizatë terroriste. Në të dyja rastet kemi të bëjmë me një luftë preventive për parandalimin e krijimit të Panteonit, kombit kurd, që do të mund të ishte si fillimi i skenarit që do ta ulte peshën gjeopolitike të Turqisë. Palestina dhe Izraeli. Turqia shpesh ka mbështetur çështjen palestineze dhe ka pasur marrëdhënie të tensionuara me Izraelin, megjithse ka përpjekje për normalizim të lidhjeve. Ndikimi në këtë konflikt i jep Turqisë një peshë morale në botën myslimane. Por vetëm kaq, madje nëse Turqia vazhdon me këtë qëndrim në dukje ekstrem në raport me Izraelin rasti i Gazës, ndërkaq në esenc antiarabe me theks antipalestinez, do të mund të kompromentohej shpejt para opinionit islam në tërësi dhe atij arab në veçanti, Ballkani dhe Europa Juglindore. Turqia ka interesa të natyrës historike dhe strategjike në Ballkan, ku kërkon të forcojë ndikimin e saj politik, ekonomik dhe kulturor. Ajo ndjek një politikë aktive përmes marrëdhënieve me Bosnjë-Hercegovinën, Shqipërinë dhe Kosovën. Turqia ka marrëdhënie të forta me të treja këto republika, ku sipas gjykimit turk përbohen nga një popullsi me shumicë të përkatësisë religjioze muslimane. Ky lloj bashkëpunimi derivon ka qenë përgjithsisht i përqendruar në rrafshin kulturor dhe fetar, ndërkaq së fundmi edhe në ato ushtarak me theks me Kosovën. Përmes investimeve dhe ndihmës, Ankaraja përpiqet të forcojë rolin e saj në rajon. Antarësimi në BE. Ndërsa procesi i antarësimit të Turqisë në BE ka ngecur, Ankaraja vazhdon të ruajë lidhje të forta me vendet e Ballkanit që janë pjesë e BE-s apo që aspirojnë antarësimin. Në planin afatgjate dhe Turqisë, si Rusisë i intereson që aleatët e saj të Ballkanit të jenë pjesë e BE-s. Politika e saj në këtë rajon është një kombinim i fuqisë së butë, soft power dhe investimeve ekonomike. Marrëdhëniet me Rusinë dhe Kaukazin. Turqia ndjek një politikë komplekse ndaj Rusisë dhe rajonit Kaukazit. Rusia. Ndërsa Turqia dhe Rusia kanë mosmarrveshje të thella në çështje si Siria dhe Libia, ato kanë bashkëpunuar ngushtë në fushat ekonomike dhe energjetike, veçanërisht në sektorin e gazit natyror. Marrëdhënia e tyre është një përzierje e rivalitetit dhe bashkëpunimit me një dinamik të luhatshme. Kaukazi. Turqia ka lidhje të forta me Azerbajxhanin, me cilin ndan një lidhje të thellë kulturore dhe strategjike. Në fakt, tu kemi të bëjmë me një popullsi turkmene. Konflikti i Nagorno-Karabakut e ka bërë Turqinë një lojtar të rëndësishëm në rajon, me përpjekje për të mbështetur Azerbajxhanin kundër Armenisë, duke sfiduar ndikimin e Rusisë në këtë rajon. Roli në Azinë Qendrore dhe Kaukaz. Azia Qendrore është një tjetër prioritet i politikës së jashtme të Turqisë, për shkak të lidhjeve kulturore, etnike dhe historike me popujt turq të rajonit. Turqia kërkon të luajë një rol aktiv për të forcuar lidhjet ekonomike, kulturore dhe politike me shtetet e Azisë Qendrore si Kazakistani, Uzbekistani e Kirgistani, duke sfiduar kështu ndikimin rus dhe kinez në rajon. Politika e neo-otomanizmit. Kjo politikë është një komponent qendror i strategjisë së jashtme të Ankaras, e cila kërkon të rindërtojë ndikimin turk në territoret e ish-perandorisë osmane. Kjo përfshin përpjekjet për të ndikuar në Ballkan, në Lindjen e Mesme dhe Afrikën e Veriut, duke përdorur lidhjet historike e fetare për të zgjeruar ndikimin politik dhe ekonomik të Turqisë. Neo-otomanizmi si lëvizje re politike ka lëshuar shtate dhe në hapësirën shqiptare. Ka disa forca politike, përveç tri bashkësive islame me qendër në Shkup, Prishtinë e Tiranë, që ndërkohë kontrollohen plotësisht nga presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, edhe strukturat e shtetit turk. Së fundmi, neo-otomanët morën në kontroll edhe xhamin më të madhe në Tiranë dhe me këtë akt de facto po fusin në kontroll të plotë që të trija bashkësitë islame shqiptare.
në rast të mosveprimit politikës, sidomos asaj në Boshtin Tiranë-Prishtinë. Në një të ardhme jo të largët, disa nga partitë politike minore tonat mund të shpërfaqin rrezik për sigurinë dhe orientimin strategjik të shqiptarëve si komb në përmasat e rrezikut që sot paraqet AFD-ja në Gjermani. Politika ndaj SBA-ve dhe NATO-s. Turqia është një antare me peshë NATO-s dhe ka marrëdhënie të ngushta historike me SBA-t. Megjithatë, këto marrëdhënie janë tensionuar vitet e fundit, veçanërisht për shkak të mosmarrëveshjeve mbi mbështetjen amerikane për kurdët në Irak dhe sfondmi edhe në Siri dhe blerjen nga Turqia të sistemeve raketore S-400 nga Rusia. Falë kësaj mbështetjes SBA-ve për kurdët në Irak, ata sot mund thuhet se kanë arritur të krijojnë shtetin në shtet dhe kështu gradualisht të shndërrohen në faktor me peshë në federalizimin real të Irakut. Ky model në një të ardhme mund të aplikohet fare lehtë edhe në Turqi. Kjo ka bërë që së fundmi marrëdhënie Turqi-SBA të jenë të luhatshme. Megjithkëtë, NATO vazhdon të mbetet një shtyllë e politikës mbrojtjes turke. Çështje krejt tjetër do të jetë nëse Turqia së shpejti aderon në BRICS. Marrëdhëniet me Kinën dhe Azinë Lindore. Turqia po ndjek një qasje gjithnjë më të gjerë ndaj Kinës dhe rajonit Azisë Lindore, duke shpresuar të përfitojë nga nisma kineze një rrip një rrug, Belt and Road Initiative, për të forcuar lidhjet ekonomike dhe tregtare. Megjithatë, ka tensione për çështjen e Ujgurëve. Një popull me origjinë turke që përballet me represion në Kinë, çështje që Ankara-ja ndonjëherë ngre, por duke e balancuar gjithmonë me interesat ekonomike, politika energjetike dhe deti mesdhe lindor. Turqia ka interesa të mëdha energjetike në detin mesdhe lindor dhe po kërkon të shfrytëzojë burimet e gazit në këtë rajon, çka ka sjellë tensione me Greqinë dhe Kiprin. Ankara-ja pretendon të drejtat e saj mbi disa zona detare që janë të diskutueshme dhe ka ndërmarrë veprime për kërkimin e gazit në këto ujëra duke sfiduar aleatët e saj europian. Për fundim, fokusi gjeopolitik i Turqisë është një përzierje ambicieve rajonale ndërkombëtare të cilat formësohen nga historia, interesat ekonomike e strategjike si dhe sfidat globale. Politika jashtë me Ankaras është e ndërlikuar dhe shpeshe e përbalur me tensione mes lidhjeve të saj tradicionale me Perëndimin dhe ambicieve për të luajtur një rol më të pavarur e të fuqishëm në skenën globale. Jetojmë në epokën e rigrupimeve dhe krijimit të bllosheve të rinj.